E dinaj profesorin i farë muskulozi që nuk është shumë i gjatë, po që të isha veshë si që kjo. E, bashkë për që ato më reburë jam, se ko më ta plot zemrën për i gjelozis. Edhe pa i hub do kilogram, e me te bu trupin peshk vishë për i nati tonin s'ko me lonë. E me dolë me atë profesorin muskuloz. Mendova, u mashtrova, e besova. E jam dashurun ty. Mendoja që ka me kon femna me lumë tërmë bot me ty. Andra me madhe që kom pasën këtë jetë është që ti me kon baba i fmive të mi, po ju zdo andru u shkatru me një fjallë. U dashurova me një mashkull dhe një burë që si aditi vlerën gruas. E zdi me bot lumë të një gru që të mirën e të keqen në 7 muje kom da me ta. Mendon që u kon zgjidhja me e mirë për neve dy vendarja, për gabimi ki me kon të njetën e kur i knatës ki me kon. Për sa kjo ymër me jetu, tjertë mund është me i rajtë po mu jo. Për këndarjen qaf nga ka mua nana jote, që ti mbush i veshtë, nuk ngohet be gruja shtrik plak, se ma mirë i shkona jo ti kishë në gjitë dhëmët se sa që pështyjnë kur folë. Thëj ke qka thot buri gruja duhet me bo, se unë thëj ke gru në temë se veti, e ngove babën, e ngove nanën, si ngove vlaznit e motrat që të kanë rritë dhe në pikën e fundit janë kujdes për ty, po ata si bune e sopë. E ngove e bone e sop nanën tonë, që e ka që djesën e thmive të vetë e pasunin e vetë. Ata dishin me të mësu për gru tonë, që ke postalme me ta, kena menu me kju familje bashkë, po ti ke menu që të këmdosh për pare, e të këmdosh për letra. Por jo, gabim je konë, se të këmdosh pa hile. Unë si kësha thonë nanë një prindje që të të lëshu gru në se moj. Sëtë, të këshë ngu vlaznit e motra tua ishim konë bashkë. Menojshe që po ta duin të keqen ata, e baba po ta dun të mirën. E fjallë të babës edhe të nanës ta në ranë në ndajtën, e murë fund kjo martes. Po në kur babës të nësja bëj halal, aty ta bëj halal veç që u bone viktimi ti. Të mashtrej të kthej prej veti ja plëtsove dëshiren ati. Ty që të sene nuk ti bëj halal kur, që grus ja shove nanën i the, femën e rrugëves e pa moral. Qështu po thëjshin ato femna që ishin të drejta e ishin pasher. A thu valë o do të ke drejtësi në herë, edhe për ne, që e kemi fatin e tilë me ranë në kësi meshku idiota. Nga mirë shfare për të thëmë rëburëm, më rënjeri pa kulturë, për i nati tanin, ka me dalë me profesorin, e kur për ta përmeni profesorin, ti pedin shumir për kënë e kam fjallin, ose për ta qesë nërmenu në pak. E dinaj profesorin i farë muskulozi që nuk është shumë i gjatë, po që të isha veshë si që kjo, e bashkë për që ata më rëburë jam, se ka me ta plot zemrën për i gjelozis. Edhe pa i hub do kilogram, e me te bu trupin peshk vishë për i nati tonin s'ko me lonë. E me dolë me atë profesorin muskuloz. O ko me të bo që kur të më shenë rrugë, ke me thonë o qka pas na hupune. Qështu e meritani jo. E ti rrime nanën e babën tonë. Knaqo, se ta shumë knaqë na peshjo jetën tënde i maksimum.